Me qëllim që të shmanget kritikave për izolim dhe kundër Europës, Christian Mickowski, lideri opozitares VMRO Dapamane, sot pranoi ftesën e pushtetit për të ulur në tryezën e përbashkët me të gjitha parti tjera politike në vend. Kë dojda në liderskë të sredba? Do të vinë në takimin e liderëve dhe do të them me zë, jo për mes komunikatave, se arsyeja morale për të cilën një takim liderësh ka për mbajtje janë bisedimet për problemet e popullit, i cili është i uritur dhe gjithë ilat që kësa janë zgjedhjet parlamentare. Shtretimet, energjetika dhe varfëria janë diagnoze e sëmundjes kolektive e cila mundon shoqërinë. Ilat që vetëm janë zgjedhjet parlamentare. Mickowski theksoi se ulja në tryezën e përbashkët me partitë në pushtet nuk do të thotë a priori pajtueshmëri për ndryshimet kushtetuese, për përfshirjen e bullgarëve si popull shtetformues në vend, kusht nga Sofia për vazhdimin e procesit aderues në Bashkimin Evropian. Për ndryshimet kushtetuese kjo është temë mbyllur. Ndryshime kushtetuese nuk do të ketë, në këtë rrethana dhe pa garanci, për të ardhmen tonë europiane, të mbrojtur nga kushtëzimet tjera nga ana e Bullgarisë, pa garanci të qarta, për të ardhmen europiane të Maqedonisë, ku Bullgaria nuk do të ketë mundësi të frenoj procesin, për identitetin Maqedonas, për gjuhën Maqedonase. Ndryshime kushtetuese nuk do të ketë. Kryeministri Dimitar Kovacevski, këtyre ditëve u ka dërguar ftesë partive parlamentare për takim të përbashkët liderësh për të ardhmen europiane të vendit, posaçërisht për rrjedhën e negociatave aderuese dhe hapjen reale të kapitujve që duhet të ndodhë pas përfshirjes së bullgarëve si bashkësi në kushtetutën e vendit. Këtë kushte imponoi Bullgaria, e cila për dy vite me radhë bllokoi fillimin e negociatave në Messhkupit dhe Brukselit.